Mim Gjes, jemi për sëri së bashku në emisionin tonë koa për të zgjuar. Si gjithmonë në filim, ju njoj me tituit në faqet e para të gazetave të përdiqme, të atyri që mëmri në studion tonë gjdo më njës. Gazeta Panorama si el tituit Kësti 4, ishtë të përndjekurit, 10 dit a fat për dëmshpërblimin shpërblimin. Ministria Financave vejon publikimi emrave përfitues, dokumentet që duhet të dorzojnë trashegimtarët deri në fund të janarit vendimi, ku i kërkon kuvendit të shprehet për mandatin e deputetes Olta Gjashka. Gjukata rëzon kërkesën e partiz demokratike dhe mbrojtjen e partiz socialiste në seans. Arestohet ish zyrtari FBI-s për lidhjet me oligarku në Rusë. Fshehu takimin me ramën dhe pagesën që mori nga një punonjës i shërbimit informativ shqiptarë. Charles McGonigal u pagua nga 6 Shestakov për të afshirë nga lista e sankcioneve të shteteve të bashkuarat të Amerikës. 150.000 euro, mirë shef si jeni, si u gjobit pëllumë salilari nga një numër me emrin Edi në sinjal. Këshillë i siguris, begëj, sulmi kibernetik, dëmtoj infrastrukturat digitale. Intervista, të mbrojmë votën, apeli i agron dukës, grupet në partinë demokratike të bëjnë armëpushim. Një opinion nga Antonio Tajani mba në titullin Balkani është e ardhmja e Evropës. Nga Gjezej Zaganjori, zhvillimet e rëndësishme në gjykatën europiane të drejtësis. Nga Agim Nesho, kënajsia diabolike për të bërë me baltë bashkimin e europian. Dokumentet, Rugova dhe Aliu, shprehen se Tito është shpëtimtari i Kosovës. Raporti sekret për vizitën e 1974-ën janë tituj të faqës së parë të gazetës Panorama. Gazeta Shqiptare arestohet zyrtari FBI-s, mori rrëshfet nga oligarku rusë. Zërja Amerikës foli me ramën për naftën dhe kompanitë Guaskë. CNN, shefi kundër zbulimit, Charles McGonigal, mori 225.000 dolar nga zyrtari i shërbimit sekret shqiptar. Mirë shef, si jeni, si u gjobit pëllum lumë salilari nga një numër me emrin e di që i dërgon të mesaje në signal. Zbardhet dosja, tre të arestuar. Personi i shkruan biznesmenit, ja jebë do të robit në 150.000 euro dhe regulohemi, Mandati i gjaqkës, gjukata rëzon ku vendin. Gjukata kushtetu se vendos të shqyrtoj konfliktin e interesit të ministres. Partia Socialiste rëzoj kërkesën e partiz demokratike. Bije vendimi, të trajtohet qështja. Revista Britanike, Ekonomist, Varfëria, Shqipria e pambrojtur nga destabiliteti social, qmimet sjelin shqetsim. Nga Antonio Tajani bëtojt opinioni ditës me titull Balkani është ardhme e Evropës, fuqizimi e ekonomisë për të garantuar pachen dhe sigurinë e ti. Nga Gjezej Zaganjori, zhvillimet e rëndësishme në gjykatën Europiane të drejtësis. Hetimi, dyshojt se i përfitoj nga aktiviteti kriminal, sekwestrojnë pasuri me vlerë 50 milion lek në durës. Moti kej, situata, Ministria Mbrojtjes, Lumejn në nivelin kritik, problemet të fornizimit me energji elektrike. Nërtimet paleje, pronarët që marim parat kompensimit, listat e reja, emrat, ishtë të përndjegurit, lista e reja me emrat e 1500 përfituesve, si të përfitoni, janë tituj të faqës të parë të gazetës shqiptare. Gazetat Telegraf, Nikola blindon kuvendin, 100.000 euro për skaner, ur dhe detektor. Kretarja Parlamentit Lindita Nikoli hap tender 120 milion lek për sigurin në babalarve të kombit, duke blerë pa më të fundit të kontrolit për hyrje në kuvend. Nuk di arsye se nga kush kanë frik të zgjedurit e popullit, por me këto para do ishte më mirë të blieshin skaner dhe pa për spitalet, ku qytetarët presi me muajtë të tërë për të bërë një analizë diagnostikuese. Bemblushif shikullon qeverisje në djeshme dhe të sotme. Nëse do të ishin gjallë katër të vrarët e njështë e një do të ngrieshin kundër i lindjes, sepse arsyet se përse ata dole në bulevard në 2011 janë sërish të njejta. Ata do dinin sërish edhe sot kundër varfëris, korupcionit dhe koncensioneve. Do dinin për studentët, për mbytjet, se nuk blendot i lachet, për rogat dhe pensionet mizerabëll, por ata janë vrarë dhe bashkë me ta ne kemi humbur katër bura që kundërshtojnë gjdo qeveri. Një opinion nga Damjan Gjiknuri mba titullin Belshi, modeli që ndrushëm zhvillimi. Nga Bardyl Qipi, monoksidi karbonit dhe vdekje katër turistve rus në Shqipri. Samiti B20, kërë veliaj, Tirana merë presidensën e qyteteve të Balkanit, do rrisë bashkëpunimin mes qyteteve. Rilindja urbane, zëri Amerikës, ja si shkodra për mbytët tre në tre muaj, kërkojët dëmë shpërbim nga qeveria dhe keshi. Doktor Zekri Palushi, po kush tjetër mund të përkufizon dhe fjallën socialist më mirë se mbjetu si burgjeve komuniste Pjetër Arbnori. Denoncimi medjave amerikane, ish agenti i FBI-së Charles McGonigal i akuzuar për lidhjet me rusët dhe që hapi kompanin në Tiran, arestohet në New York. Bashkëpunimi me oligarkën rusë Deri Paska për heqen nga sankcionet në vitin 2019. Pagesa 80.000 dolar që mori nga ishpunoj si inteligencës shqiptare dhe vizita misterioze e ti në Tiran. Sociale, zhvendosje e portit të dursit kompanit kërcënojnë me arbitraj. Monopoli, qytetarët qindra ankesa për uan dhe Vodafone për tarifat. Vasili, struktura e përsash me antikorupcion gati të hetoj dosje 3.000 vjeqare për veçin seneratorve. Mjeku në familje, goditje e papritur nga infrakti i miokardit, shenja dhe reziku, ja frutët dhe bimët që pastrojnë enët e gjakut, që të sojnë reumatizmën, dhe përmirësojnë normat e diabetit. Kryqyshi botror Bektashian, flet dede Edmond Brahimi, i privilegjuar në marjen e titullit nderi i qarku të vlorë, shqiptarët të mos e lën këtë vend të bekuar. Mozaik dhe aktualitet, Partia Socialiste konfirmon e Mirjana Sakon si kandidate për bashkin e dursit. Partia Demokratike kërkoj të hiqe i mandati, gjukata kushtetuse falë olë të gjashkën. Gëzim Lojdia, zbulohet skica, jasë je përshkruan kadare dare Romën në vitin 1968 të rruga Gjegjë Kastrioti. Ahmet Demaj, rrugajt në matogjin model qëndrese për liri dhe pavarësi. Albert Zoli, vdeka i Ismail Qemalit në Perugja të Italis, janë tituj të faqës së parë të gazetës Telegraf. Gazeta Fjalla, Urdhër dhe Plumba Berisha, Basha dhe Prendi padite në strukturën e posashme antikorruption. e rëndë e 21 janari 2011, ku në protestën e thirur nga opozita u vran 4 persona në bulevard për balë kryeministrisë, rikthejt në duart e prokurorve. Audio e publikuar ditët e fundit që tregon komunikimet me radio të ishtë drejtuesve të gardës për të hapur zjarë luftarak, do të etohen si prove re nga institucioni akuzës në kryqytet. Nga në tjetër një kosisht partia socialiste ditën e djeshme, pa ditin në strukturën e posashme antikorruption, ish krye Ministrin Sali Berisha, ish Ministrin Lulzim Bashën dhe ish krye Gardistin Ndreja Prendi. Këshilli i sigurimit, Begaj, kra Kosovës për të ruajtur pa prekshëmërin e sajë. Në drejtimin e kreut të shtetit, Bajram Begajt, këshillë i sigurimit komtar, diskutoj mi sfidat me të cilat po përbalet vendi ynë, duke filluar nga sulmet kibernetike, pasojat ekonomike që ka shkaktuar agresioni rusë në Ukrajin dhe konfliktet në rajon ku vëmendje kryesore, vëmendje kryesore mori Kosova. Rajon, Borel njofton Ministrat e Bashkimit Europian për dialogun Kosovë-Serbi. Pro dhe kundër vullnetit të Vucicit për t'i normalizuar mardhënjet me Kosovën. Pse tanket përëndimore janë vendimtare për fitore në Ukrajinës, shkruan Daniele Angrisani. Histori, në trevizot i Italisë, Me mërkur bua shpatën, shkruan Luan Rama historia, nazizmi, përdorimi gjuhës i bindit të gjithë se holokausti ishte i lejueshëm, janë tituj të faqës e parë të gazetës Fjala. Gazeta Dita, që me titullin Kalzimi, në këtë fjallë si që shikoni gërmat i janë me dy plumba. Faksimile dhe Analiz, 21 janari, a i urderojë sa liberisha vrasjetë, A e do vërtet Partia Socialiste hetimin dhe dënimin e ti? Nuk ka dyshim se regjizori kryesori njërës dhe i pas njërës është gjëmziu Saliberisha, personajë me i dhunshëm, me i inkriminuar dhe ende i pandëshkuar i këtyre 30 viteve. Pse është gjithashtu revoltuese hipokrizie e pushtetit të sotëm? Për të gjitha këto shkruhet në gazetën Dita. Çfarë quhet sukses diplomatik në organizatën e kombeve të bashkuara? është titulli një analize nga Shaban Morati. Cicërimet internacionaliste për Ukrajinën apo Kongon nuk kanë vlerë për historinë tonë komtare, nëse në forumet nërkomtare e nuk kemi mësuar të mbrojmë vetën. Magazin pa inventar, kostot e lartë të trajtimit të diabetit, rëtimet e mjekve dhe pacientve, 86.000 të sumurë. Nga Gjevdet Sheo, bëtojt shkrimi interviste e fundit e të ndjerit Odise Porodini. Letrat e ledzuezve, masakra e bulevardit dhe mungesa e moralit sot. Udozimet, tarifa dhe formulari elektronik që duhet plotësuar për listën e notave. Procedura online janë titujt të faqës së partë të gazetës Dita. Gazeta Sot, Frokçupi zbarë të fshetët e 21 janarit, japse ndodhën vrasjet, Urdri u dha nga Berisha. audiopërgjimi e qonë në Burg. Roli Amerikanve dhe si po e aktivizon u në tojnëza për të shpëtuar nga hetimi. Partia Socialiste në sulm dhe i Berishës e kalzon në strukturën e posash me antikorupcion dhe i bëdhëtirje prokurorisë speciale që të marë si provat të reja përgjimet për 21 janari. Socialistët e cilësojnë vrasjen e 4 protestuesve krim shtetrorë. Artan Hoxha kërcënon Sali Berishën, ta kam zën kokën me kaset që ke vrar 4 qytetar në bulevard. Prokurëria e tiranës trondit Berishën, njësë verifikimet për audio përgjimin e 21 janarit dhe urderon policin të sekwestroj materialin. Ishë kërë ministri rezikon nga 25 vite burg deri në burgim të përjetëshëm. Partia Demokratike nis gjuetin ndaj Ilir Metës dhe bashkëpunëtorëve të tjerë të ish sigurimit. I kërkon autoritetit të dosjeve të verifikojë spionët në kuvend. Ja kush rrezikon. Vendimi kushtetues rrezikon shkarkimin e Olta Xhaçkës. Gjykata detyron parlamentin të hapë procedurat për ndërprerjen e mandatit. Mlidhet Këshilli i Sigurimit Kombëtar presidenti Begaj kërkon të rishikohen dokumente strategjike për qështet e siguris dhe ngre alarmin për ndikimin e huaj në rajon. Nga Tirana, Saranda, Pogradeci, deri në Shkodër, furtun në Policinë e shtetit, ndryshojnë shefat e komisariateve, zbardhen emrat. Komend analiz, nga Bujar Leska i vjen shkrimi Ismail Kemal Vlora, emri ti i vërtet është nëntor 28 nga Skënder Kapiti, a ka media të lira, të paanshme, të pa korruptuara dhe kombëtare? Nga Besi Bekteshi, tani që kanë edhe një tradhtare tjetër në Amerik, foltorja nuk ka më frik. Rajon dhe bot. Kapitolon Vucic, ja ferri që e pretë Serbin nëse nuk pranon planin Franko-Gjerman. Presidenti zbulon para popullit serb se me qfare kërcenuan të dërguarit e shteteve dhe bashkojt Amerikës dhe bashkimi Europian që ti ullet në gjunjë Kosovës. Gati për plasja e ma dhe rusis me NATO dhe shtetet e bashkuarat Amerikës, Vladimir Putin drezgjidhjes ekstreme pas dështimit në Ukrajin, kërcenimi me dvedjev, jemi në prak të luftës së tretë botrore. Rusia, Kina dhe Afrika e Jugut nëzjerin u shtrit në shkurt. Objektivit stërvitje së tre palshe, dy mesajet e forta të Putinit dhe arma e frikshme që do shfaqë Moska për pare gjithë botës. Situata në prak të përshkallëzimi total, Gjermania dërgon për mes polonis tanket Leopard në Ukrajin. Moska ndez alarmin, përëndimi për përgatitet të na napushtoj, janë tituj të faqës të parë të gazetës sot. Gazeta Panorama Sport në faqen e parë sjell titujt Rekord me Skukën. Partizani gati të shes edhe rapajnë. Operacion 2 milion euro për transferimin të medësi. Në në shkojnë për sulmuesin. Ludogorjes dhe Valerenga duan vlënjatin. Limaj mund të vishet i kuqë. Lorik Cana rëfejet në panorama televizion. Ja që fari duhet Silvinjos të Shqipëria. Shkodranët, Mala egzalton vlaznin, Josa, nuk e kam frik fjallën titull. Kompensimi, nga gjigjat e bitri, sa përfitojnë Laci, Tomori dhe Korabi. Trenjer i ri, prezentohet shensoj, me byllisin do të bëj gjërat të mdha. Kristal la baze, tirana lux, dalim kampion, rëfejet sëllmuesimi i ri i bardhe bluve, kam ardhur që t'i apë një dorë skuadrës. Merkato, Teuta Mergogjajn, Idrizaj shkon në Korç. Fiton Empoli, Inter je bëndram, Bajrami mund aslanin, Glacio Milan, Djalin e sfidon Hysaj, Pioli, koha të fitojmë. Dënimi 15 pikës, flasin avokatët, japse Juventus i mund të shpëtoj. Premier League, start rekord për Arsenalin, kështu kap 100 pikët. Spanjë, Mesi, sinjal, barqës, anqeloti, shpërndan, qamqëkës, janë titujt e faqës e partë të gazetës Panorama Sport. Rikremisë sërish në faqën e partë të gazetës Panorama, ku e në titujt kësti 4, ishtë të përndjekurit, 10 dita fatë për dëmshpërblimin. Ministri e Finansave, vijon publikimi e emrave përfitues, dokumentet që duhet të dorzojnë trashëgjimtare dheri në fund të janarit. Vendimi, kushtetusje e kërkon kuvendit të shprehet për mandatin e deputetes Olta Gjashka. Gjukata rëzon kërkesën e partijës demokratike, rëzon dhe mbrojtjen e partijës socialiste në seans. Arestojt ishtë zyrtari i të fëbëjis për lidjet në oligarkën rusë, fshehë takimin me ramën dhe pagesën që mori nga punojnësi i shërbimit informativ shqiptarë. Charles McGonigal u pagua nga 6 takov për t'afshir nga lista e sankcioneve të shteteve të bashkore të Amerikës. 150.000 euro. Mirë, shef, si jeni? Si u gjobit pëllumë salilari nga një numër me emrin EDI në sinjal. i sigurisë, begaj, sulmi kibernetik dëmtoj infrastruktura digitale. Intervista, të mbrojmë votën, apeli agron dukës grupet në partinë demokratike të bëjnë armë Një opinion nga Antonio Tajani më në titullin Balkani është e ardhme a Evropës. Nga Gjezaj Zaganjori, zhvillimet të rëndësishme në gjukatën e Europiane të drejtsis. Nga Agim Nesho, kënajsia diabolike për të bërë me baltë bashkimin e Europian. Dokumentet, Rugova dhe Aliu shprejen se Tito është shpëtimtari Kosovës raporti sekret për vizitën në 1974-ën. Janë tituj të faqës së partë të gazetës Panorama dhe kemi lezua kështu të gjithë tituj të faqeve të para të gazetëve që kanë mëritur në studion ton këtë mëngjes. Dhe tani si gjithmoni nëftoj në numrin ton të telefonit 0522 302-53, për të si këtu gjithë shka që gjukëm të rëndësishme në këndë vështrimin qytetarë. Po më parë, doftoj e regjin të transmitoj një blok informacionesht të tjera, Me rikëthemi pastaj, sërishë së, së bashku në studia.